Kryeministër, fjala është për ju. Good morning again. Mirëmëngjesi edhe një herë të gjithëve. Jam vërtet i lumtur që gjendem këtu së bashku me ministrin Siarto në cilësinë e tij si kryesues i mbledhjes së dytë të konferencës ndërqeveritare me Shqipërinë dhe komisionerin Barheli. Në vijim të një seance emocionale, do të thoja dhe të sukseshme të konferencës që e sjell Shqipërinë më pranë Bashkimit Evropian. Mund të mos duket e këshillueshme së fundmi të shihesh me Hungarinë, po ja ku jam, jo vetëm me një, por me dy hungarez. Dhe mund t'ju them që ndihesh mjaft mirë dhe mjaft i sigurt. Kështu që presidencës hungareze, që ka luajtur një rol mjaft të rëndësishëm në këtë proces, duke nxitur përpara gjithashtu dhe faleminderit komisionerit Barheli dhe ekipit të tij që na kanë ndihmuar e mbështetur përgjatë gjithë rrugës. Pesë vite të gjata, sfiduese dhe jo portleta për ta thënë butë, dhe faleminderit gjithëve anëtarë, faltyre. Qëndroj këtu për para këti hapi mjaft të mësënës drejt antarësimit të Shqipërisë në BE. Dhe është me të drejtë një ditë e rëndësishme, me domethënie historike për Shqipërinë dhe shqiptarët, por në këndvështrimin tim edhe për Bashkimin Evropian. Nuk na duhet, së paku shpresoj jo, një kujtesë e rëndësisë për të qëndruar e për të punuar së bashku të lidhur nga parimet dhe vlerat që përkufizojnë Bashkimin Evropian. Kjo është veçanërisht e vërtet në këto kohra sfiduese, kur një mori krizash na janë qasur me nevojën për të bërë më pranë e përqëndruar të gjithë së bashku dhe nevojën e mirëfillt për të përballur me veten dhe për të kuptuar mënyrën për të përpara. Për fat të keq, dhe këtë nuk e shmang dot pa e thënë,